Ato pespikat janë një ironi therse pikrisht për ata shkencëtar, mendoj unë. Nëse do flasim vetëm për 2 pika të fundit, mund të marim janë 5 pika. 5, në fakt jo me numra se sa me shkronja, i kanë renditur në A, B, C, C, D. Nëse do të flasim edhe do të drejtojmë gishtin nga media, unë e kam thënë shpesher që hesha edhe mbyllja e dyrve të Akademisë së Shkencave për shumë çështje që e shqetësojnë Shqipërinë sot, jo vetëm për gjuhën Shqipe, për mua është një heshtje e cila na çon drejt këtyre tezave ndoshta të gabuara dhe hapjes së dyerve për të gjithë. Por nëse ne duam realisht të ndërtojmë një debat të shëndetshëm gjuhësisht nga ana shkencore në çfarë do lloj gjëje, po themi që mediat gjithmonë kanë pasur dyer të hapura për ata shkencëtar, për akademikët dhe për gjithçka. Heshtja nuk vjen vetëm sot pas peticionit. Nëse do marrim 3 shqetësimet kryesore të vitit 2024, që ka qenë Butrinti, ka vetëm pak kohë që UNESCO ka reaguar me një letër, me një raport. Është akoma një çështje, nxehtë edhe me ligjin që ka kaluar së fundmi. Gazetarët kanë kërkuar intervista, jo vetëm unë, kolektomi kanë kërkuar intervista nga akademikët, nga Akademia e Shkencave, dhe sot më shumë se një javë më pas, ne kemi thjesht një heshtje dhe nuk kemi reagim. Dhe kjo nuk është çështja mos të dhënit një intervistë, është çështja të mos pasurit një qëndrim.